Kemi ba përpjekje të vazhdueshme se ne t'i ofrojmë programin tonë qeverisës si dhe zgjidhjet për problemet që ata takohen. Duke ditur faktin që gjatë këtyre 6 viteve, pothuajse kemi pas një stagnim në aspektin zhvillimit ekonomik, po ashtu kemi pas një, ndoshta me thonë, një gjuhë jo unifikuese me spektrit politik, andaj platforma jonë ofron një zhvillim qëndrueshëm ekonomik, ofron një stabilitet dhe një unifikim të spektrit me kandidatin tonë për kryeministër. Njerëzve programi dhe oferta e partive politike, apo është më shumë gjuha, deklaratat, akuzat, pompoziteti, polarizimi politik? Sa është qytetari interesuar të dëgjojë ofertë edhe të shoh grafikone eventualisht? Kushte mendoj se qytetarët janë lodhur nga varfënia, janë lodhur nga inflacioni i lartë që ka ndodhur gjatë këtyre viteve, po të njëjtën kohë janë lodhur edhe nga pamundësia që të arrijnë të mbijetojnë me tanat që i kanë. Andaj këtë drejtim mendoj që përtej skenariove tjera ose përtej çështjeve tjera kur njeriu ka barkun zbrazt, shumë tema tjera përfundojnë ato. Andaj, në këtë drejtim, njëra prej çështjeve që ka qenë jetike për neve, që ne qytetarët i ofrojmë një program i cili i rrit mirëqenien e tyre, pra i rrit mirëqenien e qytetarëve, të njëjtën kohë edhe një komunikim kemi pas edhe ose një shpërfaqje të një komunikimi jashtëzakonisht unifikues edhe me qytetarë, po të njëjtën kohë edhe me spektrin tjetër politik. Andaj, programi ynë ka parapar një mori masash në këtë drejtim që fillimisht të kemi ngritje të mirëqenies sociale, duke filluar me rritjet e paga, pensioneve dhe tanave të gjitha kategorive të dala nga lufta, po të njëjtën kohë edhe masa tjera në lehtësime tatimore. Pra ne kemi parapa lirime tatimore për gjitha pagat që janë prej 0 deri në 400 euro dhe të njëjtën kohë ka ndryshuar për shkallëzime edhe të niveleve tjera, pra prej 400 euro deri në 800 është 8% dhe mbi 800 është 10%. Për të kësaj, ne kemi parapa që edhe bizneset që cilat kanë qarkullim vjetor deri në 10.000 euro, të mos të tatimohen. A mund ta quajmë këtë varianti progresiv i taksimit? Po, ka qenë i tillë, por që tash që to nivelet e përshkallëzuara janë ngritur nivelet më të larta për faktin se këtu dua pak ta ndal edhe tek varianti natyrisht ajo personale se Iliri ka goxha shumë eksperiencë në administratën tatimore dhe natyrisht funksionon me grafikone në vazhdimësi edhe flasin për të shifrat edhe ai flet me shifra, por tani të futesh në këtë garën e politikës dhe të futesh në atë betejën fillimisht brendshme politike, pastaj edhe të jashtme është krejtësisht ndryshe. A arritet të adoptohesh në këtë gjuhën e politikanëve kosovarë, të cilën ti zakonisht e ke ndjekur kështu nga mediat dhe nga ekrani, tani je pjesë direkte? Apo si? Kush them, realisht është një çmon pikpamje krejt tjetër kjo angazhimin e politik, por unë kur kam vendosur të angazhohem në politik, gjithë ideja ime ka qenë që gjithë këtë përvojën time 24 vjeçare në administratën tatimore të Kosovës, që mos ta la në atë formën e heshtur, por t'i jap një vlerë shtuar me angazhim në politik bërje. Dihet që ATK-ja është institucion ekzekutiv, pra zbaton ligjin, ndërsa tani angazhimi im në politik bërje ka për fokus pra që duke i parë disa pengesa që kanë qenë ose disa nevoja, themi ashtu, për ndryshim të politika fiskale, të kem mundësi që nga përvoja praktike ta inkorporoj edhe pjesën e profesionalizmit tim edhe në politik bërje. Çështja tjetër mendoj, kushtim që do diskutojmë këtu në këtë nivel është edhe të ajo çfarë ne si parti politike po i ofrojmë qytetarëve. Ne po shohim ndoshta her pas here, ndoshta jo programe të mirëfillta, në këtë rast edhe nga partia që është ende pushtet, dhe në një formë nuk po jep zgjidhje qytetarëve. Me shifra po flitet se ka rritje ekonomike, ka po krejt ideja çfarë shifrash po i referohet.